Jemi sot këtu për me denoncu krimin më të madh përgatitje ekonomik që po don të ndodhë Kosovës dhe qytetarëve të Kosovës. Pra po bëhet fjalë që të tentohet të privatizohet distribucioni i kekut dhe të kalohet nga një punësi publike që është monopol në një monopol privat i cili do ta shkatërroj edhe ekonominë e këtij vendi, do ta shkatërroj edhe qytetarët e këtij vendi dhe po ashtu do ta rrit kriminalitetin. Kjo ndërtesë me cilën ne kemi mbuluar me një çarshaf, do duhet të ishte ndërtesa e zhvillimit ekonomik. Kjo ndërtesë është shndruar në ndërtesën e zhvillimit të krimit ekonomik. Përmes procesit të privatizimit të drejtë tanishëm, ajo që ka ndodhur në Kosovë është se gjithë politikanët janë pasur në mënyrë të jashtëleshme, e në anën tjetër është rrit numri i qytetarëve të Kosovës që kanë humbur vendin e punës, është rrit numri i qytetarëve të Kosovës që janë varfëruar dhe po ashtu është rrit shkolla e kriminalitetit ekonomik edhe të krimit organizuar në tërsi. Ne jemi kundër privatizimit të ndërmarrjes publike, po ashtu jemi kundër privatizimit të distribucionit të kekut dhe dëshirojmë që t'i bëjmë thirrje gjithë qytetarëve, gjithë shoqërisë civile e veçanërisht punëtorëve të kekut, që të bëhemi bashkë dhe në mënyrë të organizuar me çdo kusht dhe me çdo çmim ta ndalim këtë proces i cili është i pa drejt, i dëmshëm, siç kanë qenë deri më tash procesi i privatizimit në tërsinë e Kosovës. Pra, ne si Lëvizje Vendosje do t'i vendosim gjitha potencialet tona në shërbim të ndaljes së këtij procesi, madje edhe përmes asaj fizike të bllokimit të institucioneve dhe të segmenteve ndryshme të cilat po merren me një gjë të tillë, e cila është kundërshtim me interesat e qytetarëve të Kosovës. Zotë Murisa, nëse privatizimi është pa pranueshëm për juve, cila është oferta ose alternativa? Oferta është që gjitha ndërmarrjet publike të menaxhohen drejt. Pra, arsyeja kryesore e këtij shteti për privatizim është se ndërmarrjet publike nuk po janë efikase e mos harrojmë se efikasitetin dhe kësh menaxhimin e bashkë qeveria. Nëse duhet hekim dorë nga menaxhmenti, duhet hekim dorë nga kjo menaxhment të cilin e ka përcaktuar qeveria e Kosovës, e cila e ka rritë korrupsionin dhe e ka kësh menaxhuar paratë publike. Ajo që po ndodh sot është se monopoli shoqëror po kalohet në monopol privat, i cili për qëllim e ka interesin e drejtë për drejtë të fitimit të kapitalit privat këtë rast të pronarit. Nëse një gjë e tillë do të kalojë në dorën e një privati, atëherë sigurisht se do të humbim punëtorë punën, do të sakrifikohej pasuria kombëtare e këtij vendi dhe do të rritet numri i të varfër në Kosovë. Mbajtja në pronësi publike nënkupton zhvillim ekonomik edhe rritje të potencialit të ekonomik të vendit. Vetëm ta zëm viti 2011 është vendi në momentin kur keku ka pas të hyra ma shumë se sa ka pas të shpenzime. Ta zëm 93% të faturimit që është bo është inkasu. Pra nuk është problemi të inkasimit, është problemi të menaxhmentit, është problemi të interesi i politikanëve të cilët po dojnë më pasuru. Ne jemi dëshmitar që politikanët në Kosovë jenë pasuru e kryesisht ma shumë për mes procesit.